Me antihirit të Zotit ton Jezu Krisht, do të, të vazhdojmë rradhën në mësimit ton nga Korintasit 2, kapitulli 13, nga paragrafi 5. Në faqen 216 të Biblës së Re, Korintasve 2, kapitulli 13, nga paragrafi 5 i letrës së 2 të apostullit Paul drejtuar Korintasve. Kapitulli 13, paragrafi 5. Analizoni vetën tuaj a jeni në besim. Provoni vetën tuaj. A thua nuk e njëni vetë vetën se Jezu Krishti eshtë në ju, veç në qofshi të përjashtuar. Për unë shpresoj se ju do të njëni se nuk jeni të përjashtuar. Edhe i lutëm për endis që të mëzbenin do një të keqe, ju që të dukemi të miratuar, por që ju të benja të që eshte mirë, edhe sikur ne të ishëm të përjashtuar. Ne në fakt nuk kemi asë një forës kundër së vërtetës, por vetën pro së vërtetës. Sepse ne gëzohemi kur jemi të dobet dhe ju jeni të fort dhe ne lutemi edhe për këte për përsosjen tuaj. Prandaj i shkruaj këto gjera kur jam larg jush që kur të jemi pranishëm të mos sillem me ashpërsi sipas autoritetit që më ka dhënë Zoti për të ndërtuar e jo për të prishur. Me në fund do vëllëzër gëzohuni përsosuni, ngushëllohuni, jini të një mendjet, jetoni në pace dhe përendje e dashuris dhe i paces do të jetë me ju. Përshëndet një njëri tjetërin me një puthit të shet, të gjithë shetënoret ju përshëndesin. Hiri Zotit tonë një zëkrisht, dashuria përendiz dhe bashkësia frymës të shet, qofshin me ju të gjithë. Amen. Duke, le, duke mbaruar këtë letër të vështirë, drejt Korintas vet apostulli Paul me këtë letër ju jep do të thonim udhëzimet e fundit dhe këshillat e fundit të cilat janë kaq të domosdoshme dhe kaq të nevojshme që Perëndia i paqes dhe Perëndia i dashurisë të jetë me ta. Ajo që kërkohet pra është që Perëndia i dashurisë dhe Perëndia i paqes të jetë me kishën, të jetë me vëllezrit dhe me, fë, me familjet e tyre përëndia i dashuris, dhe më thënë përëndia i cili me dashurin atërore interesohet gjithmonë, i cili i ruan dhe i mbron, i cili u jep gjerat e nevojshme, i cili i ngushëlon, i cili përforcon, i cili mban. Përëndia i dashuris nuk është një përëndi një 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 forcë e të i kaluar, por është një person, është ati dhe është të rënditëse që të di një riu, për me të rënditëse është që një të jetoj dhe të shioj dashurin e përëndis, atë të shioj hirin e zotiton një zëkrisht dhe bashkësin dhe forcen e frimës e shetë kjo sigurisht do të bëhet ose bëhet jo tek të gjithë njerëzit së pari tek bijtë dhe bijat të tij, tek ata pra që e kanë pranuar Jezu Krishtin dhe i kanë pranuar fjalët e tij dhe besuan dhe u shpëtuan, por edhe nga bit e tij jo të gjithë, por tek ato bijtë dhe bija të tij të cilët mundohen luftojnë në betejën e mirë të besimit, të cilët ecin duke qenë të udhëzuar nga fryma e shenjt, ecin në rrugën që Perëndia ka përgatitur për ta. Dhe përfundimisht mirëmbajnë besimin e tyre. Se do të thoya se i gjithë sekreti i të krishterit vazhdon nga besimi. Për këtë arsye edhe apostulli Paul në let në këto letra që shkruan, shkruan duke thënë analizoni veten, analizoni veten tuaj nëse jeni në besim. Besimi pra është një një mister i të krishterit. Në përmjet besimit jemi të shpëtuar. Si pas hirit sigurisht, jemi dhe e pra tona, që të mos mburët as një person që të thotë se unë jam kach i mirë dhe me shpëtoj krishti, as një kach i mirë nuk shpëtohet nga krishti. Krishti shpëton ata që e besojnë. Me këtë besim të thjesht dhe fizik që japin të gjithë njerëzit pra këtë besim ndaj Perëndis, kur ky lloj besimi fizik bashkohet me fjalën e Perëndis, atëherë ky lloj besimit bëhet besim shpëtues, pra që shpëton njeriu. Do të thënë, sikur se besoj dhe jam i sigurt plotësisht se ka për të dalur drita nesër në, në mëngjes, ose sikur se besoj se kur do të, të marr makinën time do të kthehem me hir të Zotit në shtëpi ose sikur besoj se për të gjitha çështjet e jetës time dhe besoj akoma edhe ashensorin që ka për të më çuar atje lart në katin që jetoj ose avionin nuk ka për të më hedhur pra me këtë lloj besimit të thjesht dhe fizik përëndia në mënqërin e ti të madhe ka caktuar shpëtimin e njëriut. Pra kur të besoj, ose si do që të jetë puna, provoj me besim, provoj emrin e Jezu Krishtit dhe e theras atë, Aty dhe tutje vazhdo në dërrimi i madhë në jetën e të gjithë atyre njërezve dhe aty njërjut që e provon dhe që thërret emrin e krishtit. Kështu pra ndërhyn përendia në mënyrë të fuqishme dhe e relind njërjun në përmjet rinjallje se Jezu Krishtit në shpres të gjallë, në një trashegimi të të në një trashagimi të përjetëshme që është e ruajtur nga përendia për ata ku me besimin e tyre fizik e pranuan Krishtin dhe përëndia i rilindi. Dhe kur njeriu rilindet, atëherë ndërron gjithë qka në te. Ndërron dëshirat e mishit dhe nga dëshirat me katare ben dëshirat e shenjta, ndërron dëshirat e zemrës ku nga gjerat të tjera kërkon të një mbretërin e përëndis dhe drejtsin e ti. Zemra e njëriut nga e ngurt dhe e pabes shndorrohet në një zemër të butë dhe të thjesht e cila të mundet të pendohet dhe të kërkoj falje edhe për endis dhe të kërkoj falje edhe njërzve sepse e nje se me pendesen vjen dhe qëndron shpetimi dhe për fundimi këndryshon edhe mendimi i njëriut pra njëriu mërmendjen e krishtit sikur se fryma e ti më e cila nuk qënë asgjen, sikur në flatërën e, e mizës që nuk qënë do të asgjen, bëhet një njëri i thjesht dhe falë, qëfar do që ti këtë ndodhër, apo që ti këtë bërë të tjere të ti. Dhe fil pas kësaj vjen fryti i frymës së shenjtë i shenjtë te ky rilindur pra ku është një karakteristikë është edhe besimi karakteristikë e frymës së shenjtë dhe besimi është një mister, vëlezër dhe motra. Mëndësisht apostulli palë në letrën drejtuar Timoteut, thotë se duke patur misterin e besimit me ndërgjegjit të pastër, pra besimi është një mister, ku nuk e kuptojmë dotë, nuk mundemi ta kuptojmë se qëfarën bëhet dhe qëfarën bëhet që u gjendëm këtu në kishë. Dhe përse ne, dhe përse jo të tjerët, në base të tjerët të jenë shumë më të mirë nga ne. Dhe janë më të mirë nga ne, sepse fjala për endisë thotë, se ku duke që, që ka tepruar me kati, aty ka që më tepruar ka tepruar hiri i krishtit. Pra mister i ma është. Që është ajo që drejtoj hapa tona, dhe u futëm këtu në kish. Nuk na pra, nuk na premtoi as kërkosh asgjë, as të na paguaj, as të na japet dikush diçka. Asgjë, bile në të kundërtën. Dhe Perëndia ku më thotë se e ngushtë është porta dhe e vështirë rruga, por kjo është rruga që të drejton në mbretërinë e qiellit. Dhe akoma thot, do të keni vështirësi. Por mos keni frikë. Sepse në botë do të keni pikëllime, por mos keni frikë sepse unë fitova ndaj botës dhe ju do të dilni fitimtar. Dhe ky është fitimi që fitova botën, është besimi juaj. Dhe kush do të vijë pas meje, thot Krishti? Së pari duhet të mohoj veten e tij. Të harroj se kush ishte, çfarë është dhe të mos e llogaris as pak. Dhe mundësisht apostulli Paul thot se dem ishin për mua të gjitha ata që mendoja se janë përfitim si plehra të pavlera ishin, të gjitha ato për para këtyre që kur njof të lafdin e përendis. Do në të ndjekë shkrishtin, do të më hosh tënde e para. E dyta, do të marë shkrishtin të Sepse po të mos më hosh vetë në dhe të mos marë shkrishtin të atëherë nuk më ndjek do të mua. Dhe vetën në kushin ndjekë krishtin të ka për të ecur nga lavdia në lavdi, nga hiri në hir dhe nga bekimi në bekim. Pra që të ndjekë shkrishtin, do të më hosh vetën të ndë dhe të marë shkrishtin të ndë. Dhe lumë a njëri që ka kuptuar dhe kupton se ku sheshtë kryqi ti, sepse po të mos kuptosh se kryqi it eshtë a i të cilin përëndia të ka ngarkuar, sepse vetën kështu do të ecësh me hapa të fiksuara, ju duke fluturuar në ajer, por do të ecësh në tokë mbi gjurme të krishtit. <të> Falni. Në qoftë të se lenë kryqin të ndë që të pak, paksohet ose të zvoglohet, atëherë do të marrësh kryqin e me falit do të marrësh rrug tjetër. Dhe kryqi jonë, qëfar është? është gjdo vështërsi të cilën e jetojmë për hirë të krishtit. Kryq është që të nduroj grua në timë të vështirë. Një kryç është të duroj dhe të interesohem për prindrit e vështirë të mitë. Një kryç është t'i prandoj dhe t'i dua dhe të lutëm për fëmijet e mi që nuk besojnë. Një kryç është për mua që të të shërbej të dobtit të sëmurit dhe lajtimë. Kryqi është për mua të interesohem me një interesim të shejt për shetërimin e familjes time, të vëllezërve dhe të motrave të mi dhe të familjes time. Kryqi për mua është kur të më përndjekin për hir të Krishtit. Kryqi është për mua kur të vuaj dhe për ndjekjet për hir të Krishtit. Por lum njëriju i cili i kupton e kupton se ajo vështirësi e cila nuk erdhi për shkak të gabimeve të mia, se po të vinte për shkak të gabimeve të mia, atëherë do të pendohem që Perëndia të më ndrejtë këto probleme. Ky mëkat që nuk vjen nga djalli, si tu ndim, sepse po të vinte nga djalli, Perëndia do të më jep të fitore mbi të. Për kriqi është ai që vjen për hir të Krishtit. Kush kupton pra se Ky është bekimi i përëndis, është siguria jonë, shpëtimi jonë, lavdia jonë dhe rinjallja jonë, atëher jeta jonë do të jetë shumë më e letë, do të jetë në pranin e përëndis. Atëherë përëndia e paches dhe përëndia e dashuris do të ruaj zemra tona dhe mendime tona në përmjet Jezukrishtit Zotit tonë por shpesh herë njerëzit vuajn nga ato gjëra që nuk i kanë ose që ju mungojnë në vend që të lavdërojnë për ato pra gjëra të lavdërojnë për endin, për ato gjëra që i ka dhënë për endia. Një karakteristik për shembull e bukur është vetmia. Vetmia, vëllëzër dhe motra, është një bekim i madh. Apostoli Paul thot në dëshmin e ti të parë, dëshmon duke thënë se të gjithë më braktisen dhe mbetaj vetëm të gjithë ikën nga unë por e para është se që ndrojnë në krahën tim Jezu Krishti dhe me përforcoj Jezu Krishti me dha forcë në mënyrë që të mundëm të përmbushi misionin tim predikimin akoma edhe të predikoj në familjen e qezaret, në shtëpinë e qezaret, të mbretit Cezare, atëherë pra, ose dëshiron dhe të duash që të të ndihmoj dhe të forcoj që të jenë në krahun të ndë njerëzit, ku nuk është keqë kjo, mirë është, apo dëshiron që të qëndroj pranteje dhe të të përforcoj krishti dhe të të drejtoj nga lavdia në lavdi dhe nga hiri në hirë. në qofë se nuk je vetëm, i vetëmuar, nuk e ke njohur e bekimin e vetëmis, që ndro vetëm, futu në dhomë zëntende të lutjes, dhe aty zgjeroje zemrën tënde për para atit, i cili shfaqet në fshetësi, në mënyrë që të të shpërblej gjithë qka, në mënyrë të dukshme. Të japë gjithë shka në mënyrë të dukshme. Jezu Krishti ishte rrethuar nga dzenësit dhe nga shumë turma, ku rreth ti ishin gjithmon duke kërkuar për ti shëruar, për ti qliruar dhe për ti ushqyër, por e dinte të sisajrën të sishme është vetëmija. Për këtë arsye, gjithë do natë, rrinte vetëm në lutje, rrinte gjithë natën në lutje për të diskutuar, nëse me lejohet kjo shprej e kështu, të diskutoj me atin qelor, të qëndroj, të jap e forc, të drejtoj, sepse pa orët e vetëmi stende vetëm me krishtin, jeta nuk kalohet dhe lezër dhe motra, nuk durohet, dhe mundësisht në këto ditët e fundit, ku gjera dhe të bëhen gjithë një dhe me të veshtira, ako ma ma e domozdoshme eshtë vetëmin të ende, qoftë ta kryosh të besh gjithë shka që të kesh vetëmin, ose qoftë ta shijosh dhe ta shfrydëzosh, por vetëm me Jezu Krishtin. Sepse në qoftë se vetëmin të ende, do të lesh si pas mendimi të ndë, atëherë ke për të vuajtur, nga dhe të të kesh rezultate dhe me një rrug të dyshueshme, për në qofë se si në vetmin, kur të gjendesh, këtë vetmin e shfrydzon dhe je gjithmon me krishtin, atëherë ke për të shijuar me të vërtet lavdin e ti. A i ka për të qenë zote jytë në të vërtet, ka për të qenë përëndia jytë, shokujtë dhe mikujtë, ka për të qenë shpëtimtari jytë dhe personi jytë me i afert, ka për të qenë velaj jytë. Për këtë arsye dhe apostulli palë thotë se analizoni vetën tuaj a jeni në besim. Thamë se besimi është një mister. Një mister ku kylloj misteri mund të shuhetë dhe të mos me kjo dhurat ka që bukur e përendis, besimi që të siel pran krishtit, pran lafdis e përendis, në qoftës e ndërgjegja jote, vazhdojnë të prishet apo të digjet plëtsisht ndërgjegja jote. Ndërgjegja janë veprat tona të ersires. Si prishet ndërgjegja, prishet me veprat e ersires, se është ajo ku ndjen njëriju në peshen e mekatit. E gjerë i përëndis i cili kundërshton peshes e mekatit. Ndërgjegja e mirë, eh? Ndërgjegja e mirë është ajo, ku përëndia me të cilën, përëndia drejton kontrolon njëriun pra me ndërgjegjin, për veprat e ertha, dhe nuk pastrohet ndërgjegjja, nuk shitrohet ndërgjegjja veç se me gjakun e Jezu Krishtit. Nuk ka më njërë tjetër. Nuk ka më njërë tjetër që të qlirojsh nga vetëmija jote, nga pesha e mëkatit që thot unë gjillë i Jezu Krishtit, vetën me gjakun e Jezu Krishtit. Por në qoftë se i len veprat e rësires që të mblidhen mbi ty, me katët tua, gabimet të tua, pa udhësit tua, dhe nuk shkon t'i shkarkosh në kryqin e golgotës dhe nuk i pastron, apo nuk pastrohesh me gjakun e kryqtit, atëherë njëra Njëri me katë bie mbi tjetrin dhe kështu humbet ndërgjegja e pastër, ashtu sikurse thot apostulli Paul Në qoftë se humbet pra ndërgjegja e pastër, thot apostulli Paul, më thot të kemë besim dhe ndërgjegjit të pastër. Nuk mund të kesh besim nëse nuk ke një ndërgjegjit të pastër. Por në qoftë se dhe të largohesh nga ndërgjegja e pastër, ku nga disa është dhe ata që u larguan, që larguan ndërgjegjin e pastër, u larguan nga besimi. I krishterë, por i larguarë. që të mbajmë pra besimin ton, që të shohim nëse qëndrojmë apo jo në besimin ton, gjeja e parë që duhet të shohim është nëse kemi në regullë në dërgjegjen ton të pasër apo jo. Në qoftë të se pra nuk nga kontrolon në dërgjegja. Sigurisht nëse lem njërin me katë në bitë jetërin, atë herë në dërgjegja digjet dhe të nuk nga kontrolon do të me. është bazë pra që të analizojmë vetën ton, të analizojmë ndërgjegjen ton të pastër. Mundësisht apostulli palë thotë se tek të pastrit gjithë qka është e pastër. Kurse tek të infektuarit dhe tek ata që nuk besojnë nuk ka pastërtinë ta. Edhe ndërgjegja e tyre është e e njollosur. Sepse Rafael se dhe thonë se e njofin për endin, për me veprat që bëjnë, e mohojnë, dhe bëhen të neveritëshem dhe të pa bindëshem për gjdo vepr të mirë dhe të pasë përvuar. Pra, ndërgjegjit e pastër, dhe nesë ndërgjegja është e pastër, aty dhe tutje është e letë që të përparoj pastrimi në jetën e njëriutë. E para, pra, është ndërgjegja e pastër. Ndër e pastër ku vjen pas pëndesis, ku vjen si rezultat i gjakut të Jezu Krishtit dhe kështu ndër e njërjut pastrohet. Sigur se thot apostulli pal drejt e brevet, thot në veprat që njërju të mund të adhëroj përëndin e vërtet, përëndin e gjallë. Pra, është në jetën e të krishterit do të ketë përparësi, që të analizoj në dërgjegjën e ti, të kontrolloj në dërgjegjën e ti dhe të kontrolloj kontrolin që i ben fruima e shenjtë, të mos e lejoj me katin të qëndrojnë e te, pa e rrefyër të këpërendia i vërtet, jo të rrefej të kënjërzit, por të këpërendia i vërtet në emër të Jezu Krishti dhe në përmjet frumës e shenjtë, në mënyrë që gjaku i Jezu Krishtit, për endia që i falë më katet, ti pastrojnë dërgjegjen. Por edhe zemër të pastrë, edhe zemëra e pastrë është ajo ku është e do mosdoshme të jetë të njëriju, sepse në qoftë se zemëra jonë nuk është e pastrë, atëherë edhe besimi jonë paksohet dhe shkonë drejt humbjesë zemra jonë është mendimet, fjalet, hidhërimet. Smira, ligësia, gjykimet, akuzimet, ankesat, urrëtitjet, çrregullimet vjen pra fjala e prendis dhe thotë birim ruaj e zemrën tënde, sepse nga zemra jote vjen, vjen gjithë qka në jetën tënde. Pra duhet për para që të ketë kaluar pastrimi dhe shqeterimi i ndërgjegjes tonë, të jemi pastruar nga veprat e erta nga mëkatet, apo nga pesha e mëkatit. Dhe pas kësaj, pasi të jemi pastruar pra në ndërgjegjë, që ndrëjmë për para për endis, të sielim zemrën tonë për para për endis, se mos valën do një rënjë hidhë, hithësijet, do të ketë mbetur në te dhe të rritët pastaj dhe të mbush me pislek zemrën tonë me fryt që të infektohen edhe shumë të tjerë, sepse në dhe, në, në pëmen e kalbur ka fryt të keqë një pem e kalbur, zemra e prishur e njeriu dhe nuk mund të ketë frym të mirë. Por në qoftë se edhe zemrën ton e pastrojmë me njohuri, duke ditur se gjaku i Krishtit na pastron nga gjithçka e keqe, atëherë te pricat e zemrës do të flas goja dhe do të flas fjalë të bekuara, fjalë të perëndis dhe si rezultat të ketë edhe frydhënje, të ketë bekim dhe shpëtim të këtë tjerët. Ahere pra, së pari është që të kontrollojmë ndërgjegjen tonë që të mos humbasim besimin, pastaj kontrollojmë zemrën tonë që ta pastrojmë të mos humbasim rrugën tonë. Gjithashtu kontrollojmë edhe frymën tonë, kontrollojmë mendimet tona. Kontrollojmë dëshirat tona. Kontrollojm logjikën ton. Kontrollojm vendimet që mund të marrim. Kështu thot edhe profeti Isaia. Kështu thot Perëndia me profetin Isaia, duke thënë se mendimet e mia, do të thënë orekset e zemrës time, thot Perëndia, nuk janë sipas mendimeve tuaja. Dhe rrugët e mia vendimet e mija apo logika ime nuk është si pas rrugve tuaja. Që të vim në këtë gjendje të bukur, që mendimet tona të jenë si pas mendimeve të përëndis dhe rrugët tona si pas rrugëve të përëndis, atëhere një kushti do mëzdo është që të shëpari të pastrojmë dhe gjegjen tonë, pastaj zemrën tonë dhe përfundimisht të interesojmi që të kemi mendjen si pas mendjes e krishtit. Sepse apostulli palë thotë, në letrën drejtuar romakëve thotë se nëse Krishti banon në ne, atëherë trupi është i vdekur për shkak të mëkatit, kurse fryma është gjallë në, drejtë, në drejtësi. Për këtë arsye edhe këtu apostulli Paul thotë Analizoni vetën tuaj nëse jeni në besim, provoni vetën tuaj pra vetë nga vetja juaj të provoheni, mos pritni vetën t'ju provojë Perëndia, A thua nuk e njihni vetë vetën se Jezu Krishti është në ju, veç në qofshi të përjashtuar plotësisht. Atëherë Krishti nuk është në ju. O, oh, e të mërsh me kjo. Të vinë në kishë, të jemi rilindur, të jemi pakzuar në ujë në emër të Krishtit në falet të mëkatëve, të jemi pakzuar dhe me frymën e shenjtë dhe të kemi dhe forcen e frymës së shenjtë dhe udhëzimin e frymës së shenjtë të mendoj se krishti banon në mua, por të shoh vetën se nuk banon krishti në mua. Dhe si do të avërtetoj se nuk ka siguri nëse trupi krishtit është në mua, këte do të avërtetoj në qoftë se trupi im nuk është i vdekur për mëkatin. Atëhere në qovë se trupi nuk është i vdekur për mëkatin, edhe frima nuk është gati për përëndin. Pra është shumë e letë të kuptoj nësë jam ispravuar në, në diqka, dhe du të shuajmë qëfarë të thotë ispravuar. Në qovë të se trupi im nuk është i vdekur për mëkatin. Dhe frima e gjallë për drejtsin e përëndisë në qoftë se të rrhiqem nga dëshirat e mishit dhe nuk i largoj dot këto dëshirat e mishit nëpërmjet frymës së shenjtë dhe nëpërmjet lutjes. Në qoftë se më mposht dëshira e mishit në betejën që bëj nga dëshira e syvet apo nga dëshira për të dukur. Ata Atëherë jam i pasprovuar dhe kështu Krishti nuk banon në mua dhe për këtë arsye Perëndia lejon ose sjell në jetën tona provat që të duket njeriu nëse është i sprovuar apo jo. I sprovuar në besim, mendësisht apostulli Jakob thot, çdo gëzim shikojeni se kur djalli që ju tundon të, të bini në tundime të ndryshme. Të gëzoheni në mënyrë që të duket prova e besimit tuaj atëherë për aprendia me provat e tia, me provat që siel në jetën tonë, do me then me kryqin që na je për të mbartur, na shfaq nëse jemi të spravuar apo jo, nëse vuajm nga një diçka që na mungon dhe nuk jemi të mbushur me gëzim nga të gjithat e tjera që na ka dhe në përendia, atëhere jemi të pa provuar dhe Jezu Krishti nuk banon në ne. Në qoftë se nuk e durojmë do të kriqin ton, në qoftë se i humbim shpresat me përëndin, në qoftë se e mohojmë kriqin që na jep Krishti, kështu mohojmë kriqin dhe jemi të pa provuar dhe kështu Krishti nuk banon në ne. Atëhere pra nuk jemi në besim. Pra, përëndia i dashuris dhe përëndia i paches nuk është me ne, që të mundemi përfundimisht të shiojmë mbrojtjen e tij, të shiojmë hirin e tij, pushtetin e tij dhe forcën e tij dhe bashkësinë e frymës së shenjtë. Atëherë pra, kemi nevojë për pendesë dhe për të kthyer. Për këtë arsye apostulli Paul këmbgul duke u thënë Korintas vet. Provoni ose analizoni veten tuaj. Provoni veten tuaj dhe duhet të dini se Jezu Krishti është në ju ose banon në ju dhe kjo vërtetohet nëse jeni të sprovuar gjdo her që përëndia lejon djalin t'ju ma t'ju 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 ndoj në qoftë se i kondrështon dhe aj ikën korse në qoftë se nuk i kondrështon do të dhe bije në kurthin e ti kështu pra provohesh ose kur përëndia s'jel proven në jetën të ndë ku nuk eshtë pa qëllim jeta jote, por është qof për të të stërvitur që të të ndreq në mardhenjen e ti, për mesim pra, qof për të të dhenë shumë fryt dhe fryt ju të mbetet në fryt dhenje gjithmon, apo për të të ruajtur dhe për të të shpëtuar për shkak të mëshirës së ti të madhe. Prova pra që siel për endia është për të naruajtur, për si pas më shires e ti, për të na dhenë shumë fryt dhe fryt i jonë të mbetet për lafdin e ti, dhe të na stërviz që të na ndreq në jetën tonë frëmërore dhe të na sjellë gjithë një dhe me pran ti. Dhe apostulli pal me autoritet të ti apostolik, ato gjera që predikon dhe u këshilon, se pari i ka realizuar a i vetë. Duke thënë dhe duke shpresuar se ju do të njihni se ne nuk jemi të përjashtuar, por jemi të sprovuar. Ne e dim sepse e kontrollojm veten ton në besim, e provojmë veten ton. Ne e kontrollojm jetën ton nëse Krishti është me ne. Ne dhe si ashtu sikur se thamë tek Korintasit, në kur trupi juaj do të jetë i vdekur për mëkatin dhe fryma të jetë e gjallë për drejtësinë e Perëndisë. Ne e dim, ne shpresojmë që të kuptoni edhe ju, pavarësisht për akuzat që na bëhen ndaj apo nga ju ndaj nesh apo edhe botën, apo edhe vëlezrit, apo edhe vëlezrit e rem, le ta din se ne jemi të sprovuar. Dhe i lutem Perëndis që edhe ju të jeni të sprovuar në mënyrë që të mos bëni ndonjë të keqe. Pra jeta juaj të jetë jo vetëm në lirinë që jeni të çliruar nga mëkati që në natçliron gjaku i Jezu Krishtit përveçanarisht kur i shërbeni për ti e Perëndis atë dhe Jezu Krishtit dhe Frymës së Shenjtë të çliruar pra nga mëkati dhe të ven në shërbim të Perëndis në mënyrë që fryti juaj i gjithë fryti juaj të jetë në shëjtarim dhe kështu fundi juaj të jetë jetë e përjetëshme. dhe thot apostulli Paul, ne duam që ju të jeni të sprovuar, jo sepse nga jeta juaj përpara Perëndis të shfaqsohemi ne, sepse vërteta është se nga fryti duket pema. Në qoftë se familja ime, në qoftë se vepra ime ka rezultate mishërore, i para e para gjë që vërtetohet i pas provuar jam un. Por dua të jeni të sprovuar, nuk dua të shfaqsohem un, në çoftë se shoh se në familjen time apo në veprën time shoh rezultate të të, atëherë duhet të pendohem. Kontrolloj zemrën time, kontrolloj ndërgjegjen time, kontrolloj ecjen time, kontrolloj betejen time, i kërkoj hir përëndis, në mënyrë që të jeni të shprovuar ju. Por jo që të shfajsohemi ne, thot apostulli Paul, por ju të bëni gjera të mira dhe përëndia të lafderohet në jetën tuaj. Këshilat të bukura këto valezër dhe motra e, dhe e përmbush apostulli Paul duke thënë sepse ne nuk mund të bëjmë diçka kundër së vërtetës, nuk mundemi të bëhemi të një anshëm që për hadër të dikujt të bëjmë diçka që nuk duhet. Nuk mund të bëjmë në jetën tonë kundër së vërtetës. Por gjithmonë do të bëjmë vetëm për të vërtetën nuk është ajo që na drejton, që na drejton zemra jon, nuk na drejton logjika jon, nuk na drejton dashuria jon, por ajo që na drejton është e vërteta e Ungjillit. Një vendim të patundshëm ka marr apostulli Paul që atëherë që erdhi Krishti në jetën e tij. Të gjitha gjërat thotë do t'i shoh si plehra për para një së lafdish të Jezu Krishtit. Për këtë arsye, i thot Timoteot, i thot studio dhe lufto që ta japesh vetën të të spravuar për para përendis, punëtor, për endis, për ku për veprën të të mos të Duke qëndruar gjithmonë në fjallin e së vërtetës nuk mund nuk kemi asnjë forcë të bëjmë diçka që është jashtë fjalës së Perëndis. Nuk mundemi. Ju duam, duam t'ju bëjmë të gjitha çëfet tuaja. Duam të bëjmë çfarë të doni ju, por nuk mundemi të bëjmë diçka që është jashtë fjalës së Perëndis. Por çfarë do që të bëjmë, e bëjmë sikur e thotë fjala e Perëndis. Për këtë arsye, gëzohemi, jo që ne të jemi të fortë dhe ju të jeni të dobet, nuk është kjo gëzimi jonë. Nuk gëzohem, thot apostulli palë, që unë të jemi fortë dhe për ju e sprish punë të jeni të dobet, jo, kjo është një keqardje për ne. Si kurse baba gëzohet, kur fëmijet e ti shkojnë mirë, jo për, jo kur shkojnë ajvet mirë, për këtë arsyet detyrohet të pasurohet për fëmijet e ti. Nuk detyrohen fëmijet që të mbledhin për prindrit, për prindrit nga që ka dashuri për fëmijet, duan që fëmijet e tyre të shkojnë mirë, dhe si kur se tha Gjoni, Gjon Pakzori, unë duhet të zvoglohem, kurse a i duhet të zmadho, lartësohet. Gëzimi jo thot apostull i që ne të dobësojmi, të jemi të dobet dhe ju të jeni të fort. Për këtë arsye ne mbajmë turpin, për këtë arsye ne vuajmë, për këtë arsye të mbajmë të gjitha të këqijat që nga drejtojnë kundër nesh të gjitha ta që nështë mund të na dretohen për këç. Edhe prang aty doroim për ju, edhe për çeshjet dhe fyret i doroim për ju. Për të gjitha i doroim për ju, sepse gëzohemi dhe ne duam që ne të jemi të dobët, por ju të jeni të fortë. Dhe ne lutemi edhe për këtë, për përsosjen tuaj. Pra që të bëheni të përsosur. Ku përsosja është gjëja më e rëndësishme në jetën e njeriu. Jezu Krishti dha shërbesa, disa e dha apostull, disa profet, disa mësues, disa ungjillar, disa barinj për përsosjen e të shenjërve në mënyrë që të arrinë në një mosh të Jezu Krishtit. Sepse përsosja është ajo që e shëndroron te Krishterin nga i vogël nga foshnje në në nga foshnje në burr besimi. Nuk nuk shndrohet, nuk përparon i krishteri apo nuk i kën dot nga mosha e foshnjës i krishteri vetëm me anë të përsosjes. Për këtë arsye dhe apostulli Timoteo, a, Timo, apostulli Pali thotë, këto gjëra studio, Pra, në këto gjëra të bësh i përsosur, të studiosh, në këto gjëra të qëndrosh, jo dëgjues nga larg, për realizues i fjalës. Dhe atëherë dhe vetëm atëherë përparimi yt do të jeti i dukshëm përpara të gjithë njerëzve, sepse do të mvaresh dhe do të përsosesh dhe Perëndia ka për të të përforcuar dhe për të të ndërtuar. Dhe vazhdon duke i thënë, "Ki kujdes për veten tënde. Ki kujdes për mësimin, sepse kanë për të ardhur njerëz kanë për të ardhur kokrat ku njerëzit s'kan për ta dhuruar dot doktrinën e shëndoshit, kanë për të do thënë gjëra të e tyre, Dhe kanë për të mbledhur mësues ku kanë për të mësuar për ato gjëra që duan të dëgjojnë ato ve vet që të godulisin veshët të tyre. Por ti prediko fjalën e Perëndis. Këmgul në ko e në pa ko. Qendrën në të vërtetën. Ki kujdes se pari vetën të ende dhe mësimin që mëson të këtë tjeret. Dhe atëherë, përëndia ka për të të shpëtuar ty, por edhe ato që kanë për të të dëgjuar. Pra, lutemi shumë më për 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 tuaj. se për ndryshe dhe të detyrohem që kur vitë të vitët të takoj, të silëm shërptori për endis, të silët me, me ashpërsi, e sigurisht mund të bëhet edhe kjo. Kam për të detyruar të flas me ashpërsi nda i jush, si pas pushtetit që me ka dhenë për, për endia, për të ndërtuar dhe je për të prishur. Kam për të silur në, në, me ashpërsi, për t'ju ndërtuar dhe jo për t'ju shkatëruar. Për këtë arsye, edhe Perëndia leqë apostulli Paul është imitues i Krishtit dhe i Perëndis. Dhe Perëndia çfarë thot? Thot se mirësia e e Perëndis dhe ashpërsia e Perëndis ka për t'ju sjellur në pendes. Edhe vështirësia, edhe mirësia janë në shërbim tonë përëndia silët me mësimin, me hirin, me mëshirin, me ftesën, ose qëftë me ashpërsin, duke të të kontroluar, duke të të silur në mënyrë të ashpër, por për ndërtim dhe kur jo për prishje. Kështu në fund o valezër gëzohuni, Gëzohuni, gjithmonë gëzohuni dhe përsëri do të them gëzohuni. Përsosuni. Provohuni dhe gëzohuni edhe në provat tuaja. Gjithmonë gëzohuni. Sepse fryti i frymës së shënit është gëzimi. Nuk mund të i kriteri të të përpihet nga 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 trishtimi ose nga ankthi, por i kriteri i cili futet në trishtim, atëherë ka për të pësuar depresion. Dhe kur vjen këtë depresioni, atëherë kur humbet besimi. Kur të humbas besimi, atëherë jeta e njerëzit mbushet me humbje të shpresës. Mbushet me trishtim, me dhimbje, me lot. Ai nuk është më i krishterë. Ishte i krishterë, por nuk është më. I krishteri ka gëzim. I krishteri është luftëtar. I krishteri ka besim, ka shpresë. Dhe veçanërisht në ditët e fundit, ku po vijnë si mal të këqijat përpara, tani është kush mund të dëroj, kush të durojë? Kush mund të të durojë të ketë besim, të qëndrojë në besim, duke kontrolluar ndërgjegjen e tij, zemrën e tij, duke kontrolluar mendimet e tij, marrëdhëniet e tij me Perëndin, marrëdhëniet e tij me njerëzit. Sepse kur të kesh besim, besimi ka për të vepruar me anë të dashuris, duhet të kesh edhe dashuri. Besimi në përmjet dashuris vepron dhe kur të ashojsh besimin tend, duke vepruar me dashurin e prendis që është derdhur në zemrën tënde, atëherë nuk mundet vetë që të kesh gëzim. Kur të ashojsh prendin që vepron, nuk mundet ke gizim sepse nuk ecim si pas paracitjes që të shohim ersiren për para, ersiren ku është ersir e dendur që imbulon njerëzit dhe mendimet e tyre, por do të jetojmë si pas besimit në fjallën e përendis, dhe fjalla përendis është dritë dhe ersir në të nuk ka. Nuk ecim në ersir, por ecim në dritën e përjetëshme, në dritën e pashtërshme, Unë jam drita e kësaj bote, brenda në këtërsirë, për nuk ndalon këtu, për thotë edhe ju jeni drita e botës. Në depresionin, gëzim. Në humbjen e shpresës, lafderim të këpërendia. Fryma e botës, kërse përendia thërët, a eshtë mirë të humbë shpresën, dhe bota ka një valë, një dalë këthe madhe dretë humbjes së shpresës. Aleluja, e falenderojnë për endin, sepse krishti e shpresa jonë, e shmenqyria jonë, e shqeterimi jonë, krishti e shtë forca jonë. Dhe unë gjili i Jezu Krishtit, fjalet e Jezu Krishtit, janë shtë forca e për endis, që shpeton të gjitha ta që të qëndrojnë në besim. Gëzohun i pra, për një, e dyta, ke gëzim që të mbahet gëzimi jitë dhe të shtohet gëzimi jitë për sosu në fjallin e përëndis. Futu në thëllësit e fjallis e përëndis, si kur se thamë për para, studioje, ledzoje, në përmjet frymës së shejt, futu në thëllësit e përëndis. Dhe aty ke për të njohur ke për të parë ato gjërat që syt si kanë parë, vesh i njeriu si ka dëgjuar dhe s'kan hyrë në zemrën e njeriu të kurr, për por Perëndia i përgatiti për ata që i don. E kuptoni se çfarë ka të përgatitur për ne vallëzër dhe motra? Çfarë ka përgatitur Perëndia? Futu në thellësit e Perëndis nëpërmjet frymës së shenjtë. Përsosu me fjalën e Perëndis dhe me frymën e shenjtë sepse ne një mësues kemi, kemi Jezu Krishtin, dhe të gjithjemi jemi në zënës të frymës e shejt. Përshëndet një njëri tjetrin, duke përforcuar, duke qëndruar në krah njëri tjetrit. Të bëni si Simon Kirineasi si njëri për tjetrin, ju të fortët të mbani dobsit e të dobet vetë, sepse sot je i fortë, Nëmbaj dopsitët e dobitit, sepse nesër dhe të jeshti i dobti dhe dikush tjetër që është me i fort ka për të ardhur për të të mbajtër ty. Shumë e rëndësishme kjo, të jeni të gjithë të një mendje. Mos dhe gjo gjera të tjera, aj thot kështu, tjetëri thot ndryshe, tjetëri thot dikëka tjetër, por dhe gjoni se qfar thot fjala e Perëndis. Çfarë thot Ungjilli i Jezu Krishtit? Vetëm nëpërmjet të vërtetës së Ungjillit dhe vetëm me vendimin për të bërë ato gjëra që janë të shkruajtura, çfarë nuk është të shkruajtur këtu, nuk më përket mua. Kush ke do, tjer, do të kush do tjetër të interesohet për ta, por un dua të shoh bekimin e Perëndis në jetën time. Dua të ngushëlloj dhe të ngushëllohet tjetri. Dua të ndihmoj tjetrin dhe të ndihmohet tjetri dua të përforcoj dhe të përforcohet tjetri. Dua të ndriqet dhe të ndriqet tjetri. Dua të kontrolloj dhe tjetër të kontrollohet. Por kjo nuk bëhet me forcën njerëzore, nuk bëhet me mundësinë, me mençurinë, na diturinë e njeriu. Për këtë arsye dhe apostulli Paul thotë se nuk erdha t'ju predikoj me fjalë njerëzore, me fjalë bindse njerëzore. Por erdha duke njohur, vetëm se Jezu Krishti është i kryqëzuar. Dhe nuk dua që besimi juaj të jetë nga njëriu, për besimi juaj dua të jetë nga forca e përëndis. Bëj që të keni të njëtën mendje, të jeni me një mendje me vëllajnë tëndë, këndë një ndryshim të vogël mes njëri tjetërit, mos hezito që ta shprejsh, jë që ta mësosh, për që të mësohesh sepse në qëfë se unë shprehi mendimin tim për të të mësuar, atëhere i zë e vendin krishtit. Në qëfë se unë shpreh mendimin tim për të të thënë se qëfar bej, merë marë pozicionin e frymës së, së shenjt, për në qëfë se them mendimin tim për të më mësuar, atëhere më mëson krishti. Dhe në qëfë se të them mendimin tim për të mësuar se qëfar duhet të bej, atëhere ka për të më drejtuar ngushëlluesin në gjdo të vërtet. Pra mos u bëheni, mos bëheni shumë mësues sepse do të gjikohen i shumë. Aja që nuk duhet të shohim, është që nuk duhet të, me fali, aja që duhet të shohim, është fruti jonë, sepse përëndia thot, të kemi pache me të gjithë njërezët, të pakten aqë sa më varet nga ne, dhe atëherë përëndia i dashuris dhe përëndia i paches do të jetë me ju. Dhe, qëfar të bëjnë, po të predikojë, po të profetizoj, po të ungjëllizoj apo po të lutem, çfarë ta bëj kur Perëndia e paqes dhe Perëndia e dashurisë të mos jetë me mua. Të mos jetë ai që më paraprin, të mos jetë që të më bekoj dhe që të më përforcoj. Cili do të ishte fitimi? Cili do të ishte fitorja ime? I mbaroj tani këtu pra këshillat e tia dhe tani shpreh dashurin që duhet të ketë ose të kemi njeri për tjetërin. Përshëndet një njeri tjetërin me një puthje të shenjit, të gjithë shetënoret ju përshëndesin. E fund, i fundit pra është shetërimi. Shetërimi ku pa u shetëruar as kërkush s'ka për të parë për endin. Dhe atëherë, hiri dashuria e përëndis atë, hiri i Zotit tonë Jezu Krisht dhe bashksia dhe forca e frymës e shenjt do të jetë vëllajim me ty, do të jetë me familjen tënde dhe ka për të dukur dhe ka për të qenë me kishën në të cilën shërben dhe ka për të dukur, por çfarë ka për të dukur? Ka për të dukur lavdia e Perëndis. Amen.